zbardhen të tjera dëshmi për vrasjen e Liridona Demajt. Çfarë thon për lidhjen e Naim Murselit me një lidhje e pasqaruar sentimentale? Kur kanë kaluar më shumë se 2 muaj nga vrasja tronditse që ju bën në prit Liridona Demajt, nënës së 2 fëmijëve, një krim i porositur nga bashkëshorti i saj Naim Murseli, duket se hetimet në Kosovë kanë mbetur në një pikë pa kthim gati të vdekur. Askush nuk ka më dyshim se vrasës i vërtet është bashkëshorti, po ku të gjithë janë në kërkim të një vërtete, një motivi të qenësishëm përse Naim Murseli kërkoi me çdo kusht ekzekutimin e nënës së fëmijëve të tij. Rasti vrasjes së Liridona Demajt nga Naim Murseli është një nga vrasjet më të ndjeshme dhe misterioze të kohëve të fundit në Kosovë. Megjithatë, pavarësisht përpjekjeve të vazhdueshme të autoriteteve, e vërteta e plotë rreth kësaj ngjarje ende nuk është zbuluar dhe familja Liridona Demajt vazhdon të kërkojë drejtësi për vajzën e tyre të humbur. Liridona Demajt ishte një vajzë model, siç përshkruhet nga rrethi i saj, me një karrierë dhe impenjuar ndaj familjes dhe fëmijëve të saj. Pasioni i saj për jetën ishte i madh. Fatkeqësisht, jeta e saj u ndërpre në mënyrë barbare dhe të pabes, kur ajo u vra nga bashkëshorti i saj. Por çfarë dinte ajo që e çoi njeriun me cilin kishte ndarë rreth 13 vite bashkëtes të ndërmerrte aktin e ekzekutimit të saj? Çfarë po përpiqet sot Naim Murseli të fshehë apo të manipulojë opinionin publik duke ngritur nga dëshmia në dëshmi skenar të rinj gati surreal, rrëfime të pabesueshme të cilat kanë krijuar bindjen edhe te grupi jetues se përpara tyre kanë të bëjnë me një gënjeshtar kompulsiv i cili e ka futur veten në një rreth vicioz gënjeshtrash të vazhdueshme, nga të cilat sa herë përpiqet të dalë, aq më shumë po e rëndon situatën e tij para ligjit. Kështu duket edhe historia e re që po kërkon të krijojë mbi vrasjen e bashkëshortes Liridonës, për të cilën vazhdon të insistojë se nuk është ai porositësi i vrasjes së saj mbrëmjen e 29 nëntorit në 2023 në rrugën Dalip Alshiq në Prishtinë, vetëm 500 metra larg banesës së tyre të re. Fillimisht tha për grupin hetues e familja e tij, e cila në këtë orë po lëviste me makinë drejt banesës së tyre në Prishtinë, kishte rënë prej një grabici dhe se vetmja gjë që kishte mundur të bënte ishte merrte nga makina 2 fëmijët e tij dhe të linte Liridonën të vetme në automjet. Vetëm pak çaste më tej, dhe jo shumë metra pasi ishin larguar me fëmijët, të dëgjonte disa krisma arme, por cilat janë dëshmitë e reja që Naim Murseli u përpoq të jap me një tjetër dinamik krimi. Tani më i vë në pozitën e pakundërshtueshme të njohjes me granit plavën, qitësin e dokumentuar që qëlloi mbi Liridonën duke i marrë jetën, duke u paguar me 30.000 euro nga Naim Murseli. Dorasin të cilin fillimisht Naim Murseli tha se nuk e njihte, por që kamerat e sigurisë në lokalin ku ky fundi darkoi mbrëmjen para krimit me Liridonën dhe fëmijët treguan se granit plava ka qenë aty i pranishëm, duke vëzhguar edhe lëvizjet e tyre, para se t'i ndiqte deri në kthesën e rrugës ku zuri prit dhe qelloi ndaj 30 vjeçares. Por nëse në dëshminë e parë Naim Murseli tha se njihte granit plavën, në rrëfimin e radhës ai tregoi për grupin hetues se kishte krijuar me konjohje me të, madje edhe se kishte qenë ai që ja kishte bler armën e krimit, por jo për të vrarë Liridonën, duke ja dhuruar ai parat për të bler armën. Por pse duhet një panjohur të blej armë një tjetër të panjohurit, të cilin takon për herë të parë dhe mbi gjitha, dhe t'ia dhuroj parat me të cilën do të blej këtë armë? Ditën përpara se të ndodhte ngjarja, unë isha në Gjakov për punë të mia personale. Aty rastësisht jam takuar me granit plavën, ku kushtrimi më ka treguar se ku do të takohemi. Takimi u krye në Kramovit, te vendi i punës së granitit, tek një pikë karburanti. Nga aty ai më pas është ngjitur në makinën time Land Rover me targa 07-667-CM ngjyrë zez. Por gjatë rrugës për tek restoranti liqeni Dukagjinit mu prish goma e automjetit dhe shkuam në afërsi të Dujakës, ku hasëm një servis dhe një mekanik të fshatit që na ndihmoi të rregulloni makinën rrugës, thuhet në dosje. Por çuditërisht, pikërisht në këtë pikë servisi, në pranitë e Naim Murselit, sipas rrëfimit të këtij fundit, është mekaniku i këtij servisi që u është vetë ofruar të ushesë një armë zjarri, dhe kjo pa i njohur absolutisht dy klientët që kishin shkuar aty për të rregulluar gomën e makinës së tyre.
Mekaniku që na ndihmoi për rregullimin e gomës e pyeti Granit Plavën nëse ishte interesuar për një armë. Graniti tha po. Po, por vetëm dua ta shoh fillimisht. Duke qenë se i pëlqeu, por nuk ishte para me vete, më kërkoi mua 250 euro. Gjatë kësaj kohës, mua merr në telefon bashkëshortja dhe më thot se në mënyrë të papritur kishte mbërritur në Prishtinë. Thuhet në dosje, pra Nai Murseli thot në dëshminë e tij se Liridona që në këtë moment ishte në banesën e prindërve të saj në fshatin Racaj të Gjakovës, nuk e kishte njoftuar që po vinte në Prishtinë dhe pasi blen armën tek mekaniku i fshatit, ai dhe Graniti me kërkesë të këtij të fundit u drejtuan për në fshatin Kralan, aty ku Plava do të merrte një vetur, ku më tej të dy kanë vëzhguar rrugën me dy makina të ndryshme duke ndjekur njëri tjetrin deri në Prishtinë, deri pranë shtëpisë së dy bashkëshortëve. Pasi kemi arritur pranë shtëpisë time, Graniti që po më ndiqte nga pas me makinë, kur kemi afruar automjetet, më tha se tani e di se çfarë duhet të bëj, thuhet në dëshmi. Pra sipas Nai Murselit, ai e kishte nuhatur që Granit Plava do të kryente një vrasje, por nuk bëri asgjë për ta parandaluar këtë ngjarje, ashtu siç doli edhe atë mbrëmje ku Nai mi thotë që në momentin e parë kur njeriu me maskë e zuri prit, ai e dinte që ky grabitës ishte Granit Plava. Në afërsi të shtëpisë, Graniti doli maskuar në rrugë me armë të drejtuar ndaj nesh. Edhe pse isha në dieni për prezencën e tij, unë asnjëherë nuk kam besuar në të vërtetë se Graniti do të marrë veprime për vrasje. I shokuar kam daluar, i kam çuar duart lart dhe i kam thënë Liridonës, jepja të gjitha çfarë të kërkon. Në një moment un kam hapur derën time, pastaj derën e fëmijëve, duke i thënë edhe bashkëshortes të largohet nga vetura. Në çastin që jemi larguar disa metra kam dëgjuar një krisëm, por pa e parë se çfarë ndodhi, thot ai. Por nëse Nai Murseli e kuptoi që në atë çast se personi me armë në dorë që fshihej pas maskës ishte Granit Plava, pse nuk kërpoi që ta ndalonte këtë ngjarje, por vendosi t'ia mbath me fëmijët dhe të lërë Liridonën në makinë aty ku edhe ajo u qëllua me një plumb të vetëm në qafë nga Granit Plava, por ajo që rrëzon të gjithë shfaqësimet e Nai Murselit se ai nuk dinte asgjë mbi planin kriminal të Granit Plavës është dëshmia e kushtrim kokallës. Kushoriri të parë të Naimit dhe ky i arrestuar si një nga bashkëpunëtorët e tij në krim. Kokalla, efektiv në forcat e sigurisë Kosovës, i cili tha për grupin hetues se Nai Murseli ishte në përgatitje prej gati një viti për vrasjen e bashkëshortes së tij, ku i kishte kërkuar ative që ta kryente këtë punë, madje duke i ofruar edhe para në këmbim, por Kokalla thotë se nuk ka pranuar. Prej gati një viti Naimi më ka lutur që të kryej vrasjen e bashkëshortes. Unë i kam thënë që të mos ta dëgjoj më këtë gjë, ka thënë ai. Por ndryshe nga çfarë pritej kushtrim Kokalla shprehur se është ai pika lidhse Nai Murselit me Granit Plavën, por ka mohuar që të ketë dorë në vrasjen e bashkëshortes së kushuririt të tij. Vetë Granit Plava ka mohuar se Nai Murseli ka premtuar 30.000 euro për të vrarë Liridonën. Madje i kishte thënë që të përdorte një kalashnikov për të mbaruar këtë punë, por që nuk ishte pranuar nga Graniti. Por si pas Granit Plavës, biseda për vrasjen e Liridonës midis tij dhe Nai Murselit nuk ka ndodhur ditën kur u krye ekzekutimi, por një javë më herët në një pik të furnizimit me karburant në gremnik të Klimës, të Klinës, ku si pas ti në tavolin me ta ndodhej dhe kushtrim Kokalla. Dhe gjatë kësaj bisede, në prezencë të treve, Naimi më ka thënë se do t'i marrësh 30.000 euro pasi ta vrasim të grua. Gjatë kësaj bisede u përmend edhe Kalashnikovi, por unë nuk pranova. Pak para se të largohem, Naimi më dha 400 euro dhe kushtrimi një shumë tjetër dhe kështu u morën vesh që të bëj kjo punë. Po ashtu Nai Murseli na ka thënë se do të shkoj në Shqipëri dhe kjo punë është mirë të kryhet, sa ko a i është atje, thot a i. Ditën e ngjarjes, Granit Plava ka thënë se Nai Murseli e kishte marrë në telefon dhe i ka kërkuar që të mbyll punën e nisur pra vrasjen e Liridona Ademajt. Ditën e vrasjes, Naimi më ka thirrë në WhatsApp dhe më ka thënë se sot duhet të kryhet kjo punë, duke më thënë që ti e di se nëse ndodh diçka, unë do të të nxjerr, thot a i. Me interes për grupin e tues, edhe është edhe dëshmia Aurel Plajazitit,
Personi cili i ka lëshuar me qëra makinën që Granit Plava përdori për të dalë në prit dhe për të ekzekutuar Liridona Demaj mbrëmjen e 29 nëntorit. Në këtë vetur seat e SIO me targa 07984 EK, ja kemi lëshuar me qëra personit Granit Plava në datë 27 nëntor 2023 rrethorës 18 i cili e ka mbajtur këtë automjet deri në datë 29 nëntor 2023 në orën 14. Një orë më pas, në të njëjtën ditë, rreth orës 15, Granit Plava më ka marrë në telefon dhe më ka thënë se më duhet sërish makina për me shku me marrë dikë në aeroport, thot Bajaziti. Aurel Bajaziti tha se kur u kthye herën e dytë për të marrë makinën, Granit Plava nuk ishte vetëm, por me një person të dytë cilin nuk e njohu, por ajo që ai mundi të shquaj është se Graniti erdhi me një makinë Land Rover të ngjashme me atë të Nai Murselit. Po, më kujtohet, Granit Plava erdhi me një vetur të tipit Land Rover ngjyrë gri, të cilën ka qenë duke e drejtuar vet Graniti, ndërsa bashkë me të ishte edhe një tjetër person që nuk e kam njohur. Pasi Graniti e mori veturën Seat, personi tjetër vazhdoi rrugën me Land Rover, thot ai. Por historia që Nai Murseli reket t'i jap tjetër drejtim ditën e takimit me Granit Plavën dhe që ka lidhje me orët para krimit, ku i fundit e ka treguar ndryshe. Plava thot se ditën e krimit orën 12 ai është marrë me makinë nga Naimi dhe kam bërë një xhiro me automjet në liçenin e Radoniqit. Duke bërë një xhiro në liçen, u prishgova me makinës dhe më pas shkuam në fshatin Novosele epërme, aty ku Naimi më prezantoi me një armëzjar i cilën sipas tij ja kishte dhënë pronari i servisit. Unë nuk i kam parë fëmijët, ndërsa Naimi ka qenë vetur në momentin e vrasjes, ka theksuar ai. Por në gjithë të histori një episod roz duket se ka përshtjelluar dhe njëherë enigmën e pasgjidhur të kësaj ngjarje të rëndë. Ajo e një lidhje të pasqaruar sentimentale, apo jo, midis Naim Murselit dhe bashkëshortes njërit prej vlezërve të kushtrim kokalës, mesazhe që mesa duket kanë tronditur dhe raportin bashkëshortor midis Naimit dhe Liridonës, biseda që janë pranuar edhe nga Naim Murseli. Në shesh kanë dalë disa mesazhe që janë kthyer në një problem familjar. Këto SMS i kanë në dorë edhe Liridonës, çka e ka rënduar shumë lidhjen tonë martesore, ka thënë ai. Sipas Nai Murselit ishin këto biseda që kishin sjell edhe hakmarrjen e shpejtë të Liridonës, e cila ai thotë se kishte tradhtuar gjatë qëndrimit në Suedi. Pas kësaj ngjarje kontrolli nga Liridona kundrejt me u shtua ndjeshëm. Unë kam kërkuar ndarjen, por ajo nuk ka pranuar. Ndërkohë, ajo u hakmor duke më tradhtuar me një burrë të huaj atje. Këtë ngjarje unë e kam parë me sytë e mi, mirë po, nuk ja kam shprehur në asnjë moment, sigurisht që ajo më ka rënduar dhe ka ndikuar keq në raportin tonë, ka thënë ai. Këtë problem bashkëshortor midis Liridonës Naimit dhe familjes Kokalla ka pranuar edhe Shaban Murseli, babai i Naim Murselit. Sipas babait të Naim Murselit, ky problem ka ndodhur një vit para se Liridona të vritej. Para një viti Naimi ka pasur një problem me djalin e hallës së tij, K. Kokalla. Janë disa mesazhe që Naimi ka shkëmbyer përmes telefonit me B, gruan e K. Kokallës. Ajo që di unë është se lidhur mbi rastin nuk ka patur diçka më shumë midis Naimit dhe B përveç disa shkrimeve dhe fotove jo intime, thot ai më tej. Për të sqaruar këtë situatë pakëndshme, thuhet se palët janë takuar me njëra tjetrën, por marrëdhënia më tejshme duket se ka qenë ftohtë midis tyre. Naimi dhe Liridona janë takuar me vllain e kushtrim Kokallës, bashkëshorten e tij dhe unë di që e kanë mbyllur këtë çështje, por pas këtij momenti marrëdhëniet mes mej dhe Naimit janë ftohur. Unë nuk kam ndonjë informacion se Naimi apo familja kemi paguar ndonjë haraç për këtë punë, thot i ati i tij. Vetë kanon Kokalla, vllai i kushtrim Kokallës, ka pohuar ekzistencën e këtyre mesazheve, por ai e ka cilësuar si të pavend faktin që Shaban Murseli ka përmendur gjatë rrëfimit në hetuesi dhe se kjo histori nuk ka as pak lidhje me vrasjen e Liridonës. Kjo puna që përmend Shaban Murseli nuk ka të bëjë fare me këtë rast, ai vetë se ka dashur të më përlyej mua, të më bëj të më turproj. Kur gjë s'ka patur këtu, disa mesazhe që ai Nai Murseli i ka shkru, qyshje, çka i e ka ban. Me këtë punë e kemi lënë që moti dhe e kemi mbyllë si çështje, thuhet më tej. Kanon Kokalla ka mohuar, po kështu edhe problemet e tij të mëvonshme me Nai Murselin, duke thënë se me të nuk ka pasur shoqëri. Nai Murseli ka qenë më shumë i shoqëruar me vllain tim, ndërsa unë kam pas më shumë afrimitet me vllain e Naimit. Naimi ka qenë tip i ftohtë por bujar, ndërsa vllai kushtrimi nuk ka sjell kur probleme në shtëpi. Lidhur me Granit Plavën,
Un atë e njoh që nga fëmijëria, por nuk kam pas në një raport miqësor me të. Një gjë interesante mund t'ju them që së fundmi Graniti më kaftuar bashkë me një shokun tim për ditëlindjen e djalit pasi kemi të një gjenerate. Ku kemi shkuar aty, un kam parë që Graniti kishte më shumë të holla se zakonisht, por nuk e di se si ka mund të ai me punën që bën me i siguru ato pare, thot ai. Por përse u vra Liridona Demaj? A janë me të vërtet radhtit në çift apo zbulimi jetës së dy fish që bënte bashkëshorti i saj, Naimi, ato që çuan këtë të fundit në porositjen e vrasjes së bashkëshortes së tij, apo kjo histori do të vazhdoj të rezervoj surpriza në hetimet e saj për të na dhënë më në fund një të vërtet përse u vra nëna e dy fëmijëve që po vazhdon të mbaj pezull frymën si në Kosovë, por edhe Shqipëri, me detajet e reatronditse që po zbulohen nga momenti në moment. Arsyet përse vërteta e vrasjes së Liridona Demajt nga Naim Urseli nuk është zbuluar ende dhe mund të jenë të shumta. Mund të jenë pengesa ligjore si mungesa e provave të pamjaftueshme për të dëshmuar fajsinë e tij apo ndonjë ndërprerje në procesin e drejtësisë që ka penguar procesin e hetimit. Një tjetër faktor mund të ketë ndikuar është edhe presioni nga media dhe opinioni publik për rezultatet shpejta. Kjo mund të ketë shkaktuar ndoshta një atmosferë të tensionuar për hetuesit dhe autoritetet duke i detyruar ata të bëjnë veprime të menjëhershme pa pasur provat e mjaftueshme. Në përfundim, vrasja Liridona Demajt nga Eni Murseli është një rast i trisht që ende nuk ka zbuluar të vërtetën e plot, ndërkohë që hetimet vazhdojnë. Është e rëndësishme që autoritetet të punojnë me seriozitet dhe transparencë për të siguruar drejtësi për familjen e Liridona Demajt dhe për gjithë ata që janë prekur nga kjo tragjedi.